This light, okay, tick on, okay, problem, problem shut it. Për të fërsuat. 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 Për të fërsuat.
jemi të vendosur që në 2017 me figurinë dhe me mbështetjen e njerëzve do të arrijmë qëllimin për të kemë për të patur një përfaqësim sa më dinjitos në parlament. Kalojmë pak te misioni. Po na tregoni pak më gjithësisht për misionin kryekot për ndryshimin e gjendjes të këtij komuniteti. Misioni jonë është që ta ndryshojmë.